Vetëm. Apo jo. Pa dyshim, ai vjedh bashkë me atë enturajin e ti që s'ka asë lidhje, asë me socialistët, të cilët janë marë pengë, shkretët, më vje keqë shumë për ata se unë i kam njohur, kam qëndruar me ta në kohë shumë të vështira, kam bërë punë të mira për Shqipërinë, kam bërë punë të mira edhe për Kosovën, mi po ky është mjeshtri pa parë për të korruptuar, për të kapur, për të shantazhuar, për të përçarë, edhe prandaj ka katandisur ashtu, si që janë sot. Po së shky për thjesht problemi. A i ecën me shpeci korupcion, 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 dhe shumica familjeve shqiptare ecin me shpeci tatë pjetë varfëri, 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 sepse korupcioni dhe varfëria janë të lidhura bashkë. Sa më shumë korupcion, aq edhe më shumë varfëri, dhe kjo është një realitet që ndihet në çdo familje shqiptare. Është i pamëshirshëm në vjedhje sati, se vjedhë edhe në fatkesi, në tërmet. Është i pamëshirshëm në sati, se vjedhë në pandemi, shkëlqen edhe në pandemi. Keni parë se tendra sekret, vetëm tendra sekret për të vjedhur. Shikoni sa ka marë një familje shqiptare apo për shqiptare gjatë pandemisë. Gati zero. Shikoni sa kanë marrë në Serbi. 100 euro në muaj të paktën për një qytetar, jepte zotëri atje. Maqedoni, Kosovë, kudo, shikojni. Sepse gjitha lekët, edhe në pandemi, jepeshin për projektet ku nga 2 milion euro shkonte 20 milion. 12 fish, sa në vendet më të zhvilluat besë, të pak të një 6 fish, si pas Eurostatit, më shumë se sa në Serbi, 1 kilometr rrugë ere. Shigoni që e ka bërë bujqësisë. U gëzova në 2017, kur iku ishë lësia nga qeveria që kalojnë opozitë. Për një arsye, përveç arsye tjera, se thash, e po ky, tani me që Ministrinë e Drejtësisë nuk do të drejtojë më dikush nga LSI-ja, mbase dhe do të jetë dikush nga PS-ja, do të mbështesit pak të mbështesin. Sepse kishim debatet të mëdha. Më dram, bujësia. Ta që vi nga përmeti e dinë, se kam qënë disa herat dhe, përgjysmuar numri baktive. Nga Kolonja, akoma më të merë, përlejse për njështë akoma dhe më shumë. S'po përmënd skraparin e s'po përmënd veriun e Shqipëris. Po qofë se ti nuk mbështet bujqësin, po qofë se ti nuk mbështet turizmin, agrobiznesin, po si do të rinë njerëzit Shqipëri. Prandaj, ikim prapë edhe bëjmë punë, krau më mirë, ndiku tjetër. Po ju mendoni që ky është i paftë, 10 vjetë duke qeverisur, 10 vjetë duke i parë këto të dhëna, 10 vjetë duke dëgjuar. Jo, a ishtë i pa cipë, nuk është i pa aftej. Për të vjedhur me firma, për të vjedhur kartat e identitetit shqiptarëve, shumë i aftej. Po për të kaluar fonde për bujqësinë, fonde për turizmin, fonde për biznesin e vogël, që nga ndoshta piktora, jo, absolutisht. U atë thashem për para, mos e mendoni rasiu që në 10 vjetorin e pavarësisë Kosovës, në moment Salem, ku ishin tëftuar aqë shumë miqë, ndërkomtarë, thot e i, ma sa vitesh, po shikoj, kam i përfityrim që do kemi një president Shqipëri-Kosovë. Zbatoj një porosi, si i marë pengë që është, që të ditë dhe i tjetri, thoshte, o, këta nacionalista gjë, nacionalizmi madhi këti, edhe, ndërkohë, thoshte ku do, po, pse do një ta njif një Kosovën? Kosova dhe Shqipëria dojnë bashkë, ja e tha kë, e tha në parlamentin atyre dhe se ku ndështoj njëri. Ata të shkretë është do bënin, bënin shërë në parlament me këtët, se ka gjithë bela edhe ata, se keni denë. A ishë më tepër ju që e keni njohër, të rriqin i ca njohër, tani, ja po jo, në mënyrë që të forcojt pozita jonë, në mënyrë që t'ja fusim thikën Kosovës, t'ja marim ato pasurit t'ja zakonshme, dhe rezervat në strategjike, ujore, minerare, e tjerë, edhe
Thoshte këy që morën Prizrenin. Prizreni e Kuksi bashkan që në 5.000 vjet. Shtu që besoj se një qartë. Apo ju kujtoni se unë zeky edhe hodhi në gjyqë kryeministrin e Kosovës. Ku ka cip këy që të nëzhet? Mori një parosi. Bëj si kur unë zeky. Hidhen gjyqë. Pse? Bëhet një lajmë zyrtar që shkon kudo. Kryeministri Shqipërisë hodhi në gjyqë. Kryeministrin e Kosovës. Ska rëndë si emri. O, këta shqiptarë, që ka më që ameni me këta, që aleni më aty, hajde të ndajmë të Kosovën, të ndaj këta me njëri tjetrin, që ka se që bëjmë. Apo jo, zoti krye ambasador, se zoti Nesha ka qënë krye ambasador, kështu i kam thënë gjithmonë, më jetë gjati në OKB, edhe ca ko në Washington, edhe ambasador e kam njërë gjithmonë. Dhe i di mirë të puni, di dhe më mirë se unë. Pra gjitha këto janë bashkë, korupcioni, në majat më të larta, varfëria, në mënerat më të thellë dhe tradhtia e interesave kombëtare. Pra ky çdo sekond vjedh, çdo sekond vjedh ky. Jo vetëm, kudo, në gjithë bashkitë. Keni në këshilltarë si opozit në bashkitë e Shqipërisë? A keni në këshilltarë 60 bashkisë? Keni në një? Po ju vetë çfarë bëni? A i monitoroni? Se që a bëjnë ata? Nuk e bëni. Do fillojnë ta bëni. Sepse revolucioni antikorupcion do ketë edhe një struktur antikorupcion me i koordinator kombëtar e do të punojme edhe me figurat shqyra, shoqërisë civile që janë përkushtuara, seriozisht në këtë aspekt. Do të ketë edhe koordinator në çdo qark, do të ketë koordinator çdo bashki, e do të ketë koordinator sy për çdo institucion ku vidhet. Sepse duhet parandalojmë falimentimin e Shqipërisë, se ai e ka projektin. Edhe thap me helikopterin ai edhe ikën. Edhe thot fajin e kanë ata. Apo. Dhe o kam thënë edhe tjetrën, se s'do ketë kohë të iki, do të na nxjerrë kartelën. A do të e unë kam qenë me kartel, thot, e ka botu dhe mero, thot, që atere, thot, kartelën time, thot, edhe e ka botu vërtet, e kupton. Unë kam qenë psikiatri, thot, e. Ju e keni ditur, thot, edhe keni qeshur, thot, edhe, për ju vetë më vutë, më të përgjësi kam unë jam njëri i pafajshëm. Kuptohet, fajt i kanë gjithë faqë, mbushin, burgjet e do t'i mbushin si bedela të ti. Edhe njërë po e theksoj se sa situatë kritike është. Në qofë se prodhimi brendshëm bruto për 1 milion banorë për vitin 2021 Shqipëri ishte 6.4 miliard, në Serbi është 9.7 miliard. E kuptoni apo? 50% më shumë. Performanca më e ullët në mbledhjen e të ardhurave publike dhe nivelin më të ullët të shpenzimeve publike krahasuar me gjithë vendet e rajonit. Pse? Se e ka mbush dogana dhe tatime me bubuzhela. Patronazhistë, që vjedhin, që gjobisin, e grabisin, të ardhurat që duhet shkojnë për buxhetin e shtetit dhe për familjet në nevoj. 27% të produktit të përgjithshëm e ka Shqipëria, nivelin e të ardhurave.